bardhi si vlerësoni në mënyrë koncize ndryshimet e sotme në qeveri? Së pari, do duhet ndaj shqetësimin me ju që edhe pse sot u formatua gjysma e kabinetit qeveritar, nuk u lejua një debat parlamentar mbi këto ndryshime në qeveri. Fjala vjen e nuk kemi asnjë shpjegim, sepse ditën e parë të shkollës shkarkohet ministri arsimit dhe emrohet dikush tjetër. Nuk kemi asnjë sqarim publik, sepse shkarkohet ministri i jashtme në një kohë ku përpara kemi samitin e Berlinit dhe përpara kemi edhe presidencën nga Shqipëria të Këshillit Sigurimit në OKB. Ajo që vihet re është edhe ku propozimet e kryeministrit vinë për votim, ai është i paaft të vi për të mbrojtur ndryshimet e veta në kabinetin qeveritar, sepse shqiptarët tashmë e kanë kuptuar që sado makiaj të bëj në përbërjen e kabinetit Edi Rama, vulën e korrupsionit që kjo qeveri mban në ball për shkak të kryeministrit të vendit nuk e heq dot. Sa i përket emrimeve apo emrave të rinj, nuk ka asnjë rëndësi se si quhen ministrat e rinj apo të vjetër të Edi Ramës. Një lloj do të vazhdojnë të mbrojnë koncesionin e sterilizimit, një lloj do të vazhdojnë të bëjnë pagesat për incineratorët, një lloj do të vazhdojnë të mbrojnë korrupsionin e Edi Ramës, sepse problemi i kësaj qeverie nuk janë anëtarët e kabinetit, por është kryeministri Edi Rama. A do të mbledheni këtë javë si shpremtuat në tryezën e javës kaluar me zotin Berisha? Patjetër do të mbledhen në një tryezë, do të vazhdojnë të 59 deputetët opozitar të Partisë Demokratike dhe Arancë për ndryshim në Parlamentin e Shqipërisë. Faleminderit.